Combien? Deux fois 40, hein? Thank you.
Thank you.
A vi, sot, kësë kjo është, kako? Ti dojë të plush të ti! A kri! U kua! A të regale, a le shpatra! A të regale, a le shpatra! Ti të si, po të të si! Alë, Hey!
Oh, deuxième arbitre. Thank you.
Lucas, à toi d'être intelligent, tu te dis non, à tout le monde de la nuit.